قضى الله جل جلاله: أفبعذابنا يستعجلون. قضى الله جل جلاله آية الدشنة قاطر: أفبعذابنا يستعجلون. أبو أكركوين بغانت pabesimtart azapin ton me t'gutme. Ka arë në koment se banor të Mekës i kanë thënë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe shokëve të tij: ja ky Muhamedi po na kërcënon me azap, se neve pas ka me na dënu Zoti. Sikur që tallën shumë për njerëzve i dëgjojna ndesh me gjuhë, ndesh me komente: si pas juve na kinë gjehenem kena me hije, si pas juve neve Zoti pas ka me na dënue. E Allah e zbiti këta jetë si këthim seriozitet të taljeve të tyre, sa ta me talje e thanë, sikur që e thonë plët për njerëzve. Po dhe po thot, si pas juve na kinë gjenem kena me hije, kena me hije në gjenem nëse e meritojnë a gjenemin. Allah mos ta bof pëtëne. Ama hajgarja jon, talja jon nuk na ik për dënimit. Talu sa dush.